Sot është një ditë shumë e rëndësishme për Partinë Demokratike, sot po votojmë për kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Në Shkodër, Bashkinë Shkodër janë të hapura 4 qendra votimit. Në komunën Rrëthina, në zonën e Mi Shkodrës për Rrëthinat, pas Rripën, Shalë, Shashpult, është një qendër votimit. Pjesa në Shkodrës që është në Bërdicë, në Bërdicën, Velipojën edhe Dajçin, ndërsa Bashkia Shkodër, grup seksionet e Bashkisë Shkodër, Gurizi, Dhana, Malit, janë dy qendra votimit që ndodhen te Teatri Migjeni. Janë raportuar problematika, si po procedohet me antarësim pasi për këtë emrave në lista dhe sa është numri totali personave që vetë votojnë? Deri tani, në këtë orar që po flasim, kanë marrë pjesë rreth 500 votues. Me këtë rast i bëj thirrje të gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike që të vinë edhe të marrin pjesë. Orari zyrtar i hapjes të qendrave të votimit është deri në orën 18. Sa në total numri i votuesve? A ka patur probleme me listat se për këtë emrave? Jo, nuk ka probleme me listat. Të gjithë anëtarët, të gjithë ata që kanë kartat e vjetra dhe kanë të drejtë votit. Në total sa është numri? Në total janë 5000 sa votuesa.